Procesi i rekrutimit në opozitat e larta shtetërore vazhdon të përcillet me probleme të theksuara. Te kalimi kësaj situate vlerësohet si sfidues në një raport të publikuar nga Grupi për Studime Juridike dhe Politike dhe Instituti INDEP. Problemet në procesin e rekrutimit, si pas këti raporti, ka bërë që dhe numri i aplikuesve për pozita drejtuese të jetë i vogël. Në raport thuhet se në periudën 2021-2022, nga 22 procedura të rekrutimit, vetëm 6 janë mbyllur me sukses. Këte institucionet të administratës shtetërore në rekrutimin e pozitave të larta drejtuese, të njëjtat kanë treguar efikasitet të ullët. Nga 22 procedurat të hapura, 6 janë përfunduar që në përqindje përkthehet 27%. Të agjësit e pavarura në rekrutimin e pozitave të larta drejtuese kanë treguar një efikasitet të lartë. Nga 6 procedura të hapura, 4 janë përfunduar që në përqindje përkthehet në rreth 66%. Ndërka që lumtuesja tjetër në GLPS, Donika Qeta, ka thonë se shqetësues është edhe numri i ullët i aplikimeve në procesin e rekrutimit në pozitat e larta drejtuese. Kjo analizë ka sjellë në pas një shqetësim serioz në lidhje me numrin e ullët të aplikimit në procesin e rekrutimit për pozitat të larta drejtuese, në 28 procedurat të brendshme si në institucionet e administratës shtetërore dhe në agjensit e pavarura, 53 aplikant që kam plotësuar kriteret e kërkuara në shpallje dhe nga kjo rjedh një mesatare 1.9 kandidat për procedur, e që është shumë numër i vogël, një numër minimal për të vazhduar procedura. Krahas këtyre, raporti ka rekomanduar që të rritet transparenca për procesin e rekrutimit në pozita drejtuese të administratës dhe të zbatohen me kujtë.